Se përzetëm njerin. Dietari Muhammed Uthejmin, Allahu e mëshiroft, thot: një burr ja kishte ndaluar gruas së vet t'i jap lomosh çdo të mjeri që i troket në derë. Një ditë nga ditët, në derë i trokiti një imjer dhe tha: jam imjer dhe pa rroba që më mbrojnë nga i ftohti. Grua si erdhi keq për gjendjen e tij dhe i u zbut zemra. I ia dha 3 hurma dhe i dha veshmbathje. Ndërkohë, burri i saj nuk gjendej në shtëpi. Kishte pas shkuar në xhami, kurse pas namazit nuk u kthye në shtëpi, por qëndroi brenda xhamisë. E zuri gjumin në xhami dhe e pa një ëndër se kishte pas ndodhur kiameti. E pa se njerëzit ishin në vështirësi të mëdha. Nxehti i madh dhe dielli qëndronte mbi kokat e njerëzve, kurse mbi kokën e tij qëndronte një robë e cila i bante hije. Në të i kishte 3 vrima dhe erdhën 3 hurma dhe i mbushën e i plotësuan ata vrima. Në atë moment i friksuar dhe i habitur, u ngrit nga gjumi. Shkoi në shtëpi dhe ja rrëfeu gruas ëndrrën dhe gruaja menjëherë kuptoi se kjo ëndër ka qenë si shkak i hurmave dhe rrobave që i dha si lomosh. I tregoi të burrit se çfarë bëri ajo dhe burri i tha: prej sot mos e kthe asnjë të mjerë nga dera jonë. Kjo plotësisht përputhet me hadithin e Muhamedit alayhis salam, i cili thot: çdo njeri do të qëndrojë nën hijen e lomoshës së tij derisa të krihet llogaria.